Përgjithë këtyre ditëve të gushtit, Gjirokastra po vizitohet nga një numër në rritje turistësh vendas dhe të huaj. Pri fillimit të vitit janë rreth 180.000 turistë, të cilët kanë përfshirë qytetin e Gurt dhe rrethinat në itinerare të udhëtimit të tyre në jug të vendit. Ka një fluks tepër të madh turistësh dhe të gjithë vijnë të etur për njohjet dhe për historinë që ka pazari, për historinë që ka Kalaja, për historinë e çdo muzeu që ndodhet. Të gjithë që bëjmë pushime në Riverën Shqiptare e kanë Gjirokastrën si pikë turistike të domosdoshme për të parë. Prandaj është e nevojshme që të jemi të gjithë të aftë të përsëritim historinë e qytetit tonë dhe të jemi të aftë gjithashtu të shoqërojmë këta turistë. Ky numër i lartë pushuesish po nxjerr si domosdoshmëri rritjen e numrit të guidave lokale, të cilat shërbejnë si udhërrëfyes për turistët, duke i bërë edhe më tërheqëse turet turistike në vlerat natyrore dhe të trashëgimisë kulturore. Pjesa më e kërkuar për guida është pjesa hiking, në ngjitje në mal ose në për kanione, në për lumenj. Kryesisht ka guida në italisht dhe anglisht. Janë edhe 2 ose 3 guida në spanjisht, por do duhen akoma më shumë sepse fluksi i turistëve janë nga Spanja dhe nga zona të tjera në Itali dhe ka kërkesë goxha. Sezoni veror i këtij viti cilësohet ndër më të suksesshmit përsa i përket vizituesshmërisë së Gjirokastrës, ndërsa turizmi po kthehet në sektorin prioritar për zhvillimin e qytetit të Gurt.